dhe thonë, jo, jo qeveri nuk do të vazhdoj më dhe do të arzoj me vot, jo me djegje, me djegje. A që me te unë përsem edhe një që tjetër, unë kam bëgjuar sot në për kafe në esje, paka shumë kryot një loj indikacioni për nuhati sondajji, pa themi sondajjë mediatika, popullor, që mështë i duar. Perseptim, I perseptim, i sakë, që mjërësit ato e që ishin socialista që kishtë tek tuk para disa ditë që thoshim edhe mund mos e votoj Ramën për arsye mm -hmm. të ndryshme. Tani do ta votoj? Tha na ka prek Selin, na ka prek Selin, pra i u ngjall ndjenja e asaj që kam thënë në një shkrim sot të kohën, mm -hmm. e ushtrisë së kuqe dikur kur e rrethoi Hitleri i Moskën, ta... u ngjall ndjenja që po na shuan si kom. Edhe këta na kanë prek Selin. Nuk ka ndodhur as Partia Socialiste që të sulmoi Selin e Partisë Demokratike. Pa ishte gabim strategjik. Asnjëherë, asnjëherë. Okay. Ë, uh, ndërkohë, po, Po po, jo, ja, e thash nuk Aty gabuan, domethënë, pjesa e skenarit që ishte e gabuar. Po, skenari ka qenë i thur keq te Selia PS. Nuk po edhe një herë që mos ketë keq kuptim te te lëshikuesit tuaj, nuk nuk më intereson shumë PS. Jo, e kuptoj. Po un po them si akt, si kod. Nuk ka ndodhur ndonjëherë si po. Pa, mes partive politike 34 vite ka pak. Nuk ka prekur selit. Kjo është Selia partisë un dal konferencë shtypi, nëse un jam kryeminist apo ministër, natyrisht më sulmoj institucionet që nuk është normale, e institucionet. Por a kjo ndodh dhe, dhe ka ndodhur në Paris, ka ndodhur në Gjermani, ka ndodhur në Itali, në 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 fal në, në Athin, që bëhet nami. Po jo në këtë mënyrë, jo në këtë mënyrë në ndërruar. Nuk nuk vjen dot në pushtet. Nuk vjen dot. Un dua realist që PD-ja ka sa dush personaliteti, ta thash. Për mua është të moralizoj ta thash. Është që në Boçi, Rata Çu, Ajrodi Tabaku, është Agron Jack Market, Gazbardi, e dhe paloka që kanë figura, të cilët Saliu mund të thoshte, qose donte të synonte vërtet për të ardhur në pushtet. Dhe thoshte, un Sali Ram Berisha, Ë, thash me pa. pak zjartë. Nuk do jem kandidat për kryeministër i Shqipërisë për ai partizani i për. Derisa i ka hapur garën. Dhe pa. dhe hap garën, fal, dhe se nuk. Se ka, dhe e di që do të hapë garën dhe thoshte. Dhe thoshte, që qeveria e partisë son është po themi To emra ose emra sadur, shumë, të tjerë ka sa durë, dhe njerëzit pak a shumë edhe ato që janë dilem brenda PD-s ose brenda opozitës ose brenda pjesës gri që ju e përmendën përpara bashkërisht fillon hezitoj të thonë, edhe mund të votojmë po kur thua prap doktori vje keq doktori ka mbyllë pokën e vet për mua ka bërë histori ka bërë histori historia do shkruaj më vonë historian pas 30 40 vjetësh mirë apo keq nuk po hym se duhet emision kreativë çantë për të për të parë çap mira dhe këqija doktori por doktori duhet kishte ikur në shtëpi që në 2013-ën, sipas meje. Ishte njëri që e mbyllte epokën, ishte futur në Shqipërinë në NATO, Shqipërinë në Bashkimin Evropian, më të mirë të qetë ikte dhe shkruante libra sot. Ishte një institut për shkak për politikën rajonale. Dilte edhe konferenca shtypin në Butën Kosovë, Maqedoni e Veriut. Por për të një brezit brezi brezit tjetër. Tani un patjetër do të jem kryetari për pd 34 vite. Si ishi? Si, un kam dy djem që kanë lindë në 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 natën e prapë me Salium, jo se kanë gjë me Salium. Po un po them, akoma koncepti i njerëzve thon, "Po do të ndrohuar, do të ndrohuar." E kemi tek konsumi, edhe, nuk është Rama, edhe Rama që që ka disa vite do të ndrohuar, po me këta ndrosh, me kë? Me Salium. Po të ketë një tjetër, jo Ram tjetër, po një tjetër lider nga PD-ja që krijon besim. Un po të them, shkoj votoj atë, nuk votoj Ram, jo. Tani si shpjegohet logjikisht që sepse ëm um, Partia Demokratike me men Krye berishën nuk është se ka në zgjedhje vetëm 10000 vota ata që erdhën në shesh ë ka më shumë sigurisht shumë fish. Ja 500000 vota. Po edhe 200000. Po e ja, kam jo e kam e kam pyetjen këtu që si ka mundësi që i vjen maksimumi vetëm 10% çy atyre që që e votojnë pra edhe ata që e votojnë nuk kolege, i nuk kolege, i kolege, bashkohen protestës. Pse ndos kjo? Të flas në time. Un kam marr pjesë në protestat e vitit 2004-2005 kur Berisha krijoi atë frontin e madh që sot po, të ndërgoce e atë që ngjalli besim, se po ngjalli besim që njerëzit të të karikuar që thonë po, do të arzojmë këtë pushtet sepse kemi besim që ka x lider që na që na jep shpresë, që mm -hmm. do ndryshojë qeverisë, që ndryshojë Shqipëria Çfarë do ndryshojë sa lidhësi? Çfarë? Mësoj më çfarë? Çfarë do të thosh? 34 vjet tash. E kam mbyll epokën e njëri. Unë po të them, nuk duhet të hedh akuza, se është pak nuk me takon para sy si e njoh mirë gjithë politikën majtës dhe djathtës, por kam frikë se mos është për të krijuar rrethin familjar deputetëve, dyshoj që të ketë një numër deputetësh të vet, të zgjidh, nuk them të gjithë familjes, do fusi fisni, po njerëz të vet besnik, që çdo rast nesër pas nesër mundet spakua, drejtsia, politika, mm -hmm. thot, këto i kanë deputet besnik. Jo për të ardhën në pushtet. Se për të ardhën në pushtet, pika parë, nuk kandidonte për kryeministër. Pika e dytë, gjendi një emër, apo burra po grua pëdeja, ka sa dush pedeja ka opozita ka sa dush qose do të ke dëshirën për gjetur e gjen ose ta lindet hapur deri në atë ditë dhe e le e le jo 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 dilni me emër me kandidat për kryeminist dhe kandidat, kandidati për kryeminist nuk ka pse e shpall në muin e fundit apo pas zgjedhje jo qose je partitë demokratike ke emrin kështu mm -hmm. je parti që, që, që gjallë shpresë që do të dëshosh regjimin sipas ah. atyre atëherë thua kandidati për kryeminist është ky pas një ku debati mm uh -hmm. -huh. parti edhe në në, opozit dhe thoshte ky është emri që ne i paraqesim popullit shqiptar për Ball Ramës dhe debati ishte dhe kandidati për kryeminist drejtonte drejtonte fushatën jo flamur noka e di pa pse do ti thotë un të ty, jo të ty respektoj por nuk nuk kam atë farmin e e drejtuesit e drejtuesit të një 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 opozite të madhe Mirë, dhe pa ka më tepër eksperiencë po jo nuk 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 mbindin nuk mosbitet civile nuk ishte ishte vetëm reagim thoni ju po a kishte kauz ky ky reagim sepse ishte pak i rrëmujshëm pankartat disa ishin për Salianin disa të tjerë për lirimin e Berishës pastaj korrupsionin qeveri do me kishte një hallakatie edhe në në linjën klasike të të kauzës në protestë ka një fen element që ka hallakatje. Çdo protest ka një një slogan, ka një linjë, natyrisht ka element sporadik që mund të bëjnë siç kishin për shkak mbrëm ishte e patolerush më që bën që dogjën ato pa vendcendrimet e stacionit të, të autobusave apo prishin disa reklamat, në pron private. Pan. Ne duhet di kush që doli dikush me mikrofon me një mi altopolan mos gabon te Tajvani apo? Po, që mos të prekeshin edhe makina civile etj etj. Shumë mirë, ishte thirrje civile. Po. Ai matë mik me ma altopolan, ai duhet thoshte lideri ose flamuri ose di palo ose gazbardhi, që thuaj se mund të ndodhi një një në një, vend, një për një, një, një stacion që diegin, si mund ndodhi, ndodh proteste, nuk e kontrollon. Por pastaj thotë, mënyrë kategori kush prek pronën private, kush prek të stacionat e butë, kush prek gjërat që janë të shëndet të, të kryqëzit, që janë taksat tona. Nuk ka vend protest. Dhe dhe, dhe distancoj. Po të vazhdonin, kënaqur, a e Si? Është pronta jonë të gjitha. Kjo ka ndodhur disa herë edhe në kohë të PS-s 2009 mos gabon, nuk jam i sigurt, por por nuk është mirë kjo, nuk është mirë kjo. Jemi në 2024, duhet model tjetër qeverisë. Shumë thonë që aktualisht Partia Demokratike ka kauza të forta, por nuk po di qoftë me dashje apo pa dashje ti shfrytëzoj ato. Është e vërtetë? Kauzat i ka plot. Jo plot, po them me thas të mëdhej, por besoj që jo se nuk di, nuk mundi të është Berishës apo gjithë leadershipit do të thotë. Prandaj është hapur që nuk din. Nuk ato duan. Nuk besoj që Úti duan. Është duan. zgjedhje. Zgjedhja tyre është në këtë mënyrë. Po është mënyrë e, e, e jo duhur, nuk është nuk është nuk është mënyrë qytetare, pra nuk shkon ka interesat e qytetarit qytetarët po të mpyesish mua, ato nuk duan. celebration me 100% dhe ramen me 70%. Sipas meje sot. Të dy duan ti largoj. Po si ti largosh, më thaj, si ta largosh më? Bë. E largon do ti ramen me celebration? Jo, nuk e largon. Dhe po them zgjedhit e vitit 2025 mm. nuk dua ta them po po e them që nuk i fiton opozita me këtë me këtë me këtë leadership me këtë mënyrë më, Ja do do fillojnë në Shkodërsi. Ja, pa as lajm. Do fillojnë në Vlorë, do të djegin, do bëjnë gjithana, do bëjnë destabilitet. Nuk është 97a kjo. Nuk është 97. Ato duhet të përsësin një farë më, nuk është 97 është pak akuzë rënd, por të përsësin një gjë që ta bëjnë të, të pamendueshme qeverisën. Po nuk nuk pyet Rama madh pun. Ja, do qëmbrëm ato të autobusit. Sot i pari Do vinë prap t'i djegin. Po në fakt, gjithë fatura shkon në bashki, shkon në buxhetin shtetit që janë taksa të tuaja dhe të mia, të gjitha bash, gjithë gjithë publikut. Kështu që për mua Partia Demokratike ose Sali Berisha duhet të ndrojë mënyrën e strategjisë. E marrim si... mirë qenë që Berisha po i bën gjitha këto lëvizje duke kalkuluar interesin e vet personal në raport familjar me drejtësinë politike etj etj. E marrim mirë qenë për një moment. Po këta të tjerët që e ndjekin në këtë lloj strategjie të dobët, përjashtoj këtu njerëzit e ti, duke futur për shembull Gazmen Bardhi një ndër jo njerëzit e tij, të paktën kështu konsideruar, janë budallënj që e ndjekin dhe nuk Kolegë e ndërruan. Ndryshojnë apo për hir të Ma një mandati. Ne lejohet të them një transmetim. Po. Te ju i ndërruar. Nuk është mirë të nxjerr të gjitha, po di disa gjëra që edhe brenda bashkimit të sotëm, PD e vjetër, ko saliu. Ka me... kompromise. Jo, edhe si. grupit që u bashkua. Po, që ishte ka hezitime, bashk. ka qefmetje, hatërmetje. Po kanë ngelë shamat, se kanë hyrë tani te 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 te. Pra janë të detyruar, kanë kan ngecur thoni? Kanë ngecur dhe nuk flasin dot, sepse në fund fundit un nuk mund t'i akuzoj as pak rënd, si. por janë edhe listat e, e mbyllura, do listat për deputet, se po si deputet nesër në, në PDS të çast njerëj. Pra interesi i tyre mendoj ishte më i madh se sa është tani, ishte për të bashkuar një PD dhe popullin për të krijuar një qeveri kru, edhe kryeministër. Unë di informacione që ishin edhe për emrat të tjerë, nga emrat e njohur të të botës së Partisë Demokratike, për kandidat për kryeministër. Bile bile to moralizohet ishte një lloj përbashkimi sipas grupit të të Gazbardit. Pa. Unë s'kam drejt ta them se pak është nuk kam mandat, por di informacione si gazetar pa. që nuk e donin doktorin. Le lideri fushatës, pra lider i po. Partist, po jo kandidat për kryeminist, se doshte një fytyrë tjetër, një emër tjetër, një portret tjetër që të ishte që të ishte që të thiste vota që të të besim. Ëh. Mm -hmm. Dhe ai doli doktori, sa shkoi të Spaku, mos gabon të Spaku te kthej. Edhe tha Ka informacion. në fillim, në fakt ai tha ndryshe. Ka doktorin në fillim të aksionit të tij. Doktori Lët ka thënë që do të ishte dikush tjetër kryeminist. Ka qenë, qenë kryetar shteti, ai e preu më një herë se kishte informacion. Do tha, "Un jam kandidat për kryeminist. E mbylli gjithë debatin PD. Dhe këto tash janë sukur, si nuk e di ka fjalë popullore, që janë pa. janë, janë, mbledhur dhe thonë, bëjmë fushat me doktorin në krye, futi me emrin në listë, të shojmë paktën ti jemi deputet në zgjedhjet e majit 2025. Majit besëtej. Burgosi Ervin Salianit ka shkak për përdorim opozitar apo është vendim gjykate në respekt ligjit e tjerë e Kjo është një çështje më parë. Pra është kauz opozitare Ervin Saliani? Jo, kauza është Saliu. Pse? Kauza është Berisha. Pse? Për mua kjo protestë do të kishte ndodhur natën e parë kur doktori u fut në arrest spi. Ai është lider, lideri i PD-s. Ai është lideri shpirtëror i demokratëve. Ka qenë një shkrimi i ish, kriminis, ish president. Dhe nuk duhet të... Kauza që ndodhin brëndu të kishë ndodhin me Berishën. Absolutisht. Po për pse ishte kaos? Aso ka? Kaosi ishte. Po pse? Kaosa ishte për, për demokratë, nuk them për kaos për vendin, jo për Shqipërinë. Jo, për opozitën vetë po them. ishte kaos, sepse lideri jon që mori dhe vulën është në arrest shtëpi, sipas atyre është i padrejt. Dhe kur mfut lideri kryetarin e partisë, atëherë kur ishte në Fatos Nano në korrik, zë 19, në korrik 1993, më në atë të gazetën ku ajon, ishte titull të mëdhej që protestë te stadiumi Dinamo, te shesë kanë doktorit, po paktën në këto periferi të këto të Ali Demit linte dhe i mbyllshin njerëz, se ishte kaos, ishte arrestuar lideri politik i tyre, të